Mirëmëngjes të dashur shikues. Po fillojmë pasqyrën e Shtypit për ditën e sotme e njëjtë 14 shkurt. Si zakonisht në radhë, para është Gazeta Panorama. Gazeta Panorama hapet me titullin kryesor: Legalizime e kompensim, lista zyrtare e përfituesve. Zbardhet vendimi i ri i qeverisë. Familjet që marrin lejen e legalizimit e pronarët që kompensohen për tokën. Kreu i hipotekës, ndajmë 31.000 tapi. Mëtej në Gazetën Panorama. Prezantuesja e televizionit emërohet zëvendës ministre e arsimit, nga fotot me bikini në rrjetet sociale te kabineti Rama. Kush është 28 vjeçaria Lorena Haxhiu, që nga drejtoresha e rinis bëhet zëvendës ministre, Redi Shtino në vend të Mukës. Vijojmë mëtej. Basha flet për qeveri të re pas protestës së 16 shkurtit. Europa po pret, i ka syt nga ne. Rama kundër përgjigjet, Basha bën protest për të më thënë më fut në qeveri. Deputeti i Parlamentit Evropian letër Mogherinit për Air Albania dhe aeroportin. A ka shkelje nga qeveria Rama? Ishtë drejtuar pra Federica Mogherinit. Raporti i Guardia di Finanza, në 2018 3 herë më pak kanabis. Hetimi, gardisti që vrau gruan me dëshmi kontradiktore, më gënjente. Për 14 shkurtin, Shën Valentini, puthjet e famshme që bën brezat të ndërrojnë. Dërsa opinionet vinë nga Bislim Ahmetaj me titull 3 opsione për protestën e 16 shkurtit. Nga Besart Kadia, mbi 100 milion euro të shpërdoruara në emër të partisë, dhe nga Artan Fuga, histori të çmendura dhe fakte turpi. Këta ishin titujt e faqes së parë të Gazetës Panorama. Do të vijojmë tani me Gazetën Shqiptare. Titulli kryesor: emrat 750 pronarët që ndajnë $5 milion, përfituesit e kompensimit në Tiranë, Durrës, Elbasan, Shkodër, Korçë e Vlorë. Si bëhet aplikimi për të marrë parat dhe dokumentet që duhen ndërzuar? Për ndërtimet parleje, fondi i ri financiar për pagesën e tokës së zënë. Vijojmë mëtej. Shtetet e Bashkuara, do të krijojmë SPAK që politika të mos mbrojë interesin e grupeve kriminale. Qeveria organizon konferencë në Tiranë kundër kanabisit. Në Kapshticë kapet 1 ton në kamion. Komisioni i veprimtarive prodhuese miraton draftin. LSI rrezikohen konflikte. Tokë me 7501 ndahen tapi për 200.000 pronar. Nisma e qeverisë, procesi mbyllet brenda 6 muajsh. Ja kush përfiton. Protesta para kryeministrisë. Basha, na ndihmoni ta hapim atë derë. Vendimi i Ministrisë Arsimit, testim për nxënësit e klasave të pesta. Zbardhen 3 lëndët. Botimi i ri, Aziz Beu dhe Hëna, një histori nga vitet 1930 në librin e Bashkim Hoxhës. Rama, vendimi për dajtin u mor nga kriminal me kostum. Do ta shbëjmë. Vrau gruan dhe telefonoi policin, dyshoja se takonte meshkuj të tjerë. Dhe së fundi, opinionet nga Fatos Çoçoli, pa taksa pas tërkëmsha, dhe nga Jorgji Kote, Greta Thunberg dhe rinia për klimën. Këta ishin gjithë titujt e faqes së parë të Gazetës Shqiptare. Jemi tani me Gazetën Telegraf. Titulli kryesor: Oligarkët kanë kapur shtetin dhe po mbajnë pend demokracinë. Analizë nga profesor doktor Arben Malaj. E ardhmja e ekonomisë nuk duhet të dominohet nga bizneset e oligarkëve, por nga bizneset e vogla dhe të mesme. Pasurimi i oligarkëve ka ardhur jo për merit të tyre, por nga lidhjet me pushtetin politik, privatizimet dhe koncesionet pa konkurrim. Ata bëjnë ligjet dhe kanë marrë në kontroll hartën e Shqipërisë. Vendimi i Këshillit të Ministrave për ndërtimet informale në 7 qarqe të vendit. Aloizni, dje qeveria miratoi listën e re të kompensimit pronarëve për ndërtimet informale në Tiranë, Elbasan, Vlorë, Durrës, Shkodër, Korçë,
Kukës, Kavaj, Kams dhe Vor, më falni. Ja emrat sipas zonave. Profesor Dr. Alqin Naqellari, Shqipëria nuk shpëton me përmbysjen e qeverisë, por me ndryshimin e sistemit ekonomik. Këshillat për opozitën. Profesor Artan Fuga, pse gabojmë? Bashkimi Kombëtar ka përfunduar në një histori pushimesh plazhi dhe në luftë patatesh. Protesta e 16 shkurtit, opozita, zgjedhje të lira do të bëhen vetëm me qeveri tranzitore. Marrëveshja e 18 majit ka vdekur. Nga politika e ditës, KQZ jo fushat elektorale në institucionet e shtetit. Përplasjet Berisha Braçe për dosjet e militantëve. Elliot Engel, pa njohur Kosovën, s'ka BE për Serbinë. Qytetarët e Rrëshenit janë kohën e Ramës në harruat. Samiti Shqipëria pa kanabis, ndërkohë që në Tiranë zyrtarët dhe ambasadorët po evidentonin arritjet dhe sukseset e luftës kundër trafikut të hashashit, 2 makina me 1 ton drogë udhëtonin në zemër të Shqipërisë drejt Kapshticës. Ja skandali. Eksperti Fadil Kepi, kushtet dhe procedurat e daljes në pension për punonjësit e artit, kulturës dhe medias. Pensioni suplementar dhe personalitetet që kanë marrë pension të posaçëm. Në rubrikat Mozaik dhe Aktualitet, flet Bajram Mane, gratë oficere gjurmë krenare në historinë e ushtrisë shqiptare, ja lista sipas kurseve. Dita e Shën Valentinit, 309 kërkesa për divorce vetëm në Korçë, poeti Fatos Harapi, ata që dashurojnë. Nga mjekësia, keni yndyrna në gjak, çfarë duhet të hani dhe çfarë jo, diabeti dhe dëmtimi i trurit nga skleroza. Opinionet dhe komentet nga Gerge Konda, menaxheri i parë i gazetës Dielli, shkrim nga Dalip Greca. Kronikat e mjegullës, shkrim nga Shpendi Topollaj, dhe Dita ndërkombëtare e radios 2019 nga Frank Shkreli. Kemi përfunduar edhe me gazetën Telegraf, për të vijuar tani me gazetën Mapo. Titulli kryesor, Xhafaj thyen heshtjen, me të njëjtët policë luftova drogën. Në raportin e Guardia di Finanza u theksua se Shqipëria ka arritur rekordin historik në uljen e kultivimit kanabisit për vitin 2018. Ish ministri Fatmir Xhafaj i lënë në harres jep mesazh të qartë për paraardhësin dhe kryeministrin Rama. Të dhënat e detajuara të raportit të luftës kundër drogës dhe reagimet pozitive të ndërkombëtarëve. Vijon botimi i fragmenteve të librit të Michael O'Reillyt Haga e Ramush Haradinajt. Fragmenti i sotëm titullohet Lufta si e ngriti Haradinaj flamurin e UÇK-s. Vijoj mëtej, banane dhe drogë, si i trafikoi banda shqiptare 2 ton kokainë. Vettingu, ikën përfundimisht Gani Dizdari në rrugë e sipër Adnan Kosova. Sporti, 2 pasionet absolute të Argjentinës. Protesta Basha nga Burreli me 16 shkurt, Europa i ka syt nga ne. Kjo është java vendimtare për fatin evropian të Shqipërisë. Kam parë kudo ku kam qenë, varfërim, tradhtim që Edi Rama me bandën e hajdutëve kanë bërë ndaj çdo shqiptari. Opinion, ku ka humbur, pse është zhdukur para protestës Erion Veliaj. Qëndrimi i Edi Ramës për çështjen Dajti, akt kriminal, do ta shbëjmë. Ndërsa komentet vinë nga Spartak Njela, Haradina i konfirmon se shqiptarizmi është shumë i fortë, dhe nga Blerim Gjon Palaj, letër çdo djali e burri në Shqipëri. Karikatura e ministrit Bujar Kapexhi kushtohet protestës së opozitës, titulli Afati i fundit. Kemi përfunduar edhe me gazetën Mapo. Jemi tani me gazetën Shekulli. Titulli kryesor, 1 ton drog në miell, 2 kamion në doganën e Kapshticës. Policia njofton vetëm emrat e 2 shoferëve që janë arrestuar. Sasia e madhe e drogës e fshehur mes krundeve u zbulua nga skaneri.
Agron Duka nuk firmosa jo koalicionit me PD-n pa kodin zgjador. Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste i deklaron shekullit se kishte vendosur kushte për të nënshkruar platformën e bashkëpunimit. Lista tokat e zëna, 750 pronarë përfitojnë kompensimin. Koment nga Koço Kogdhima, skemat e Madurove të Tiranës. 2 pronarë për një truall me firmat e Veliajt. Bivendosje pronarësh dhe leje ndërtimi për të njëjtën tokë. Përse Bashkia e Tiranës miratoi leje ndërtimi në truallin e koncesionit. Tritan Shehu, duam qeveri tranzitore të ndryshojmë regjimin që ka shkelur votën. Vjojmë me gazetën Shekulli. Leila Moses Mons, Shtetet e Bashkuara, politika të tregoj vullnet, të mos mbështes krimin. Studentët e Shkodrës në protest për shoqen e tyre. Polici i FNSH-s ngacmoi studenten të rinj të Luqgura Kuqit në protest duke bllokuar komisariatin e policisë. Vladimir Kola, plagjaturat nuk janë mohuar nga politikanët. Këta ishin titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Kemi mbritur te shqiptarja.com. Titulli kryesor: legalizimet ja pronarët që marrin 4.2 milion euro për trojet e zëna. Zbartet vendimi i djeshëm i qeverisë, lista e plot me emrat e personave që do të marrin kompensim financiar. Përfituesit në Tiranë, Elbasan, Vlorë, Durrës, Shkodër, Korçë, Kukës, Kavaj, fshatra turistik, Kamz dhe Vorë. Vjoj më tej. 6 vlonjatët e arrestuar do të gjykohen në Shqipëri, operacioni Lulet e Pranverës. Zhduket kanabisi në Shqipëri, në 2018 u kultivuan vetëm 27 parcela. Operacioni kapet 1 ton drog në 2 kamion në Kapshtic, pranë nga shoferëve. Prokurori Bajrami do të apelojmë vendimin për Dajtin. Aksioni politik, Partia Demokratike paralajmëron dhunë në protestën e 16 shkurtit. Bardhi, protestuesit do të heqin çdo pengesë në rrugët drejt Tiranës. Thumbon Rama, Basha kërkon të hyjë në qeveri. Financat publike, tatimet vonesa deri në 6 muaj në rimbursimin e TVSH për biznesin. Albanologu ndroi jetë në moshën 102 vjeçare akademiku kosovar Idriza Jeti. Tradita, një këngë e moçme shqiptare dhe Shën Valentini dhe profeti i artit Petrit Ceno. Fama e ekspozitave në Kalabri dhe në Rom dhe një histori e bukur që ka ndodhur kur Italia ishte përtej ëndrrës që shihej në televizion. Përfundojmë edhe me shqiptarja.com. Kalojmë te Gazeta Sot. Titulli kryesor: Amerikanët i hoqën vizën, Sali Berisha konfirmon se nuk do të aplikojë më për të udhëtuar drejt SBA. Spartak Ngjela: Qarqet serbo-ruse në Tiranë synojnë destabilizim. Amerikanët janë vënë mbrapa Berishës, nuk i shpëton dot Spakut. Shtetet e Bashkuara trondisin pushtetarët. Do të presim lidhjet e politikës me krimin dhe do të gjurmojmë paratë e pista. Nuk ka kthim pas për SPAK dhe BKH. CIA zbart përplasjet në Kongresin e Rumanisë, ja si Hysni Kapo doli kundër Khrushovit. Shqipëria ktheu syt nga Kina dhe nisi sulmet ndaj Moskës. Bizneset amerikane ankohen për rimbursimin e TVSH, konkurrencën e pandershme dhe evazionin fiskal. Tatimet premtojnë zgjidhje. Rama shpërthen ndaj Sali Berishës, mbushi drejtësinë me maskarenjë. Dajti i lidhur me mikun e tij dhe jo me mua. Petro Koçi, 16 shkurti, dita e rilindjes së Haxhi Qamilit. Partia Demokratike nuk ndahet dot nga dhuna, po ndjek interesat ruse. PS nuk tërhiqet, ridepozitim në kuvend të ligjit për presidentin. Brenda legjislaturës rrudhen kompetencat e Ilir Metës.
Komisioneri publik sërish kundër KPK, ankimon vendimin për Adnan Kosovën. Apeli rrëzon Gani Dizdarin. Eliminohen parcelat me kanabis, Guardia di Finanza nxjerr statistikat. Leshaj do të godasin fort trafikantët dhe krimin organizuar. Komentet dhe analizat nga Besi Bekteshi. Sigurisht nuk jemi në 22 marsin e vitit 1913. Nga Kastriota Liaj, simbioza e 16 shkurtit, referendumi i negativizmit opozitës. Dhe nga profesor doktor Ago Nezha, qeta e Çakejve. Këta ishin titujt e faqes së parë të gazetës sot. Shikojmë gazetën Dita. Krye artikulli nga Bedri Islami, Rama dhe Ramushi. Llogaritë e hapura të Haradinajt ndaj Edi Ramës, përplasja e ditëve të fundit mes tyre, e cila dje arritin në një pikë kulmore. A janë vërtet Rama dhe Thaçi nxënësit e padukshëm të ndarjes së Kosovës? Taksa ndaj Serbisë dhe ndryshimi i kufive, cili është roli real i Ramës? A është qëndrimi i Thaçit miopi politike apo tradhti, siç thot Haradinaj? Po vetë ky i fundit, a ka të drejtë të tregojë sinoret e Ramës? Çfarë bie sot ndesh në qëndrimet e Ramës në përballjet e mëparshme të tij me krerët e lartë të shtetit serb që kanë gjallur entuziazëm dhe mirëdashje në Kosovë? Pse është koha që Rama të thyejë heshtjen dhe të përcaktohet qartë? Është apo jo për ndryshimin e kufive të Kosovës? Të gjitha të tjerat janë dokra në hi. Braho, dëshmit autentike të një majori tropojan. Ekskluzive nga arkiva e Spartak Brahos, kush e urdhëroi masakrën e Përmetit në mars 1997. Publikohet për herë të parë dëshmia se si u planifikuan ndërhyrja që solli tragjedinë. Antarësimi në OKB s'është tagër i bisedimeve Kosovë-Serbi, nga Shaban Murati. Çdo të thot shprehja e opozitës me çdo lloj çmimi, nga Arben Duka. Menexhimi i rezervave të sigurisë, projekti i ri, tjetër taks tek karburantet. Në brendësi, në kabinetin e psikiatrit me Donika Mustafajn. Mojkom Zgjohu, Universi Digital dhe Kibernetika. Kemi përfunduar edhe me gazetën Dita. Tani gazeta Koha Jon. Titulli kryesor: Rrethim apo pushtim i godinës së kryeministrisë. Analisti i njohur Andi Bushanti deklaron se protestuesit duhet të pushtojnë katin e parë të kryeministrisë, sallën kod, ku t'u flasin shqiptarëve se si nuk duhet qeverisur Shqipëria, se si mund të kemi një qeveri për të gjithë shqiptarët e jo për një grup biznesmenësh shumë të pasur. Plani opozitar mbetet rrethimi total i godinës së kryeministrisë deri në dorëheqjen e kryeministrit. Kryeministri ditën e shtunë do të shkojë në Vlorë, gjoja në një takim me popullin. Burime konfidenciale thonë se është dërguar ish ministri Gjiknuri që të gjejë strehim për qeverinë në zonën e Kuçit. Ndërkohë që Berisha bën thirrje popullit të Vlorës që na e ktheni në Tiranë Edi Ramën se e duam te kryeministria. Lorena Haxhiu, një femër seksi, emërohet nga kryeministri si zëvendës ministre e arsimit. Kreu i shtetit vizit në Kalabri, imzot Donato Oliverio, Meta, një shqiptar i vërtet që e mban fjalën dhe besën. Bol Hashim me intervista, Ramush Haradinaj ka të drejtë, një shkrim nga Artur Zhej. Sali Berisha thot nuk do të ketë më marrëveshje si 18 maj me Edi Ramën. Ambasadori Luigi Soreka ndiqni parat për të goditur krimin e organizuar. Zëvendës kryetari i LSI Luan Rama, 16 shkurti është dita e fitores mbi të keqen. Kreu i PD-s Basha, 16 shkurti është referendumi më i madh popullor dhe së fundi ndërkombëtarët vlerësojnë punën e ish-ministrit Xhafaj. Dolëm nga harta e kanabisit. Kemi mbritur te gazeta Tema. Kreu i Partisë Demokratike përbetohet se më 16 shkurt do të marrë kryeministrinë. A do i kërkoja pazar Ramës përsëri Lulzim Basha?
Vjoj më tej. Sali Berisha, protestuesit me 21 janar i vra me ligjin e socialistëve. Rama të qëndrojnë në zyrë të shtunën nëse është burrë. Krimet për të cilat janë burgosur shqiptarët, 1/3 për drogë, jashtë shifrat për vrasësit dhe për dhunuesit. Shqipëria e monarkisë së Zogut në fokusin e Shtypit botror, gazeta e Hitlerit, Shqipëria komb i fortë. Replikat. Erion Braçe përplaset me Berishën për administratën. Rubrika Antena brenda familjes, Jari shpjegon pse është pozitive video me bodyguardin e Lulit që gjuan me grush qytetarin. Anketa, Shqipëria shteti më i padobishëm në Europë. Opinionet nga Mero Baze, fort po shëndri e pak po ngroh ky diell i shkurtit. Klara Buda, paradoksi, bashkimi me Shqipërinë vjen si pateric për ndarjen e Kosovës. Alfred Peza, 16 shkurti, prova për opozitën, jo qeverinë. Dhe Artur Ajazi, Lulzim Basha kërkon të ndihet realisht kryetari i Partisë Demokratike. Integrimi organ i LSI. Titulli kryesor, zëvendës kryetari i LSI Luan Rama, 16 shkurti, demonstrimi i forcës qytetare përballë përpërgjeshmërisë së qeverisë. E jeni të jemi bashkë me 16 shkurt për të rifilluar përfundimisht rrugën e lirisë, rrugën e shërbimit ndaj vendit, rrugën e integritetit e integrimit evropian të Shqipërisë. Kreu i grupit parlamentar Vasili me 16 shkurt të gjithë në protest kundër kryeministrit Hajdut Votash. Endrit Brendllari, Edi Rama, bëj kujdes të mbaj larg provokatorët, protesta është qytetare. Intervista me Flojda Kërpaqin, protesta 16 shkurtit, të rinjt nuk i trembën dhunës, edhe nga PS-ja kërkojnë që Edi Rama të largohet. Përparim Spahiu, përfundimisht ky kryeministër tha që nuk do të ketë status minatori. Shezai Rokaj, qytetarët duhet të dalin në protest për problemet e tyre, jo për partitë politike. Jemi tani me gazetën Standard. Titulli kryesor, çfarë do të ndodhë të shtunën? Protesta e opozitës, Sali Berisha shuan zërat brenda rradhëve. Në asnjë mënyrë qeveri tranzitore me kryeministër socialist. Ish kryeministri, opozita ose do të uli kokën e do të pranojë të bëjë fasadën, ose do të realizojë misionin. Luan Rama, po vjen dita e fitores së qytetarëve mbi të keqen. Ramush Haradinaj, Rama i pozicionuar për ndarjen e kufive, pengesë për hapjen e negociatave të Shqipërisë. Raporti Antimafia Italiane, bandat shqiptare, organizata e huaj më e pranishme në Itali. Elliot Engel, mesazh Serbisë, kreu i Komisionit Politikës Jashtme në Kongres, pa e njohur Kosovën nuk ka Bashkim Evropian. Basha në Burrel, krye Hajduti Rama, sot lakuriq para shqiptarëve, heqim sistemin që ju vjedh. Rasti në Elbasan, skandali si qeveria mashtron shqiptarët me investimet helmuese. Auditi i performancës, KLSH, Bregdeti mbetet pa u rregulluar me një ligj të veçantë. Meta në 100 vjetorin e themelimit të Ungrës, Imzot Oliverio, shqiptari vërtet që e mban fjalën dhe besën. Vizita e presidentit pra në Kalabri. Në Maqedoninë e Veriut, siç quhet tani, aksidenti tragjik në autostradën Tetov-Shkup, rrogulliset autobusi, humbin jetën 13 persona. Dhe së fundi flet deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka, synimi i protestës largimi i Ramës, zgjedhjet me qeveri tranzitore. Gazeta Super Shëndeti. Titulli kryesor, mbroni prostatën nga kanceri. Prostata me probleme, kujdes 17 shenja se po krijon kancer. Kanceri i prostatës, gjithçka që meshkujt duhet të dinë, simptomat, shkaqet, testet dhe ekzamenimet për ta parandaluar apo trajtuar në kohë pa pasoja për jetën. Regjimi ushqimor bazë që frenon sëmundjen malinje dhe mban prostatën të shëndetshme. Gurët në veshka, pasoja
e rënda nëse lihen pa mjekuar. Ç'është gripi i derrave, shenjat dhe testet më të shpejta. Barnat për hollimin e gjakut apo i merrni fiks siç duhet? Verifikoj ilaçin tënd, ilaçet farmaceutike, efektet anësore që mbase mjekët nuk u a thonë. Direkt nga lëvizjet e vezëve, si të bëni vetë suplemente kalciumi për kockat dhe mëtej shkrime se si të kujdesemi për dirsitjen, për varicet, për diabetin dhe rezistencën ndaj insulinës, si të trajtojmë ekzemën, psoriazën, mykun dhe testi i intolerancës, zbulodhjet, mangësitë ushqyese që çojnë në stres apo ankth, panik dhe depresion. Kemi përfunduar edhe me gazetën Super Shëndeti, për të parë tani titujt e gazetës së fundit, gazetës Panorama Sport. Titulli kryesor, Partizani, Duro, titulli vuloset që këtë javë. Kriza financiare, Federata Shqiptare e Futbollit duhet marrë shembull nga Kosova. Në këtë intervistë, ish trajneri thotë nëse Kuksi nuk fiton në Durrës, quheni kampion të kuqt. Procesi Panucci kundër Nishanit, gjykata rrëzon padinë e Panucit. Trajneri më fyen, do të apeloj. Flamurtari shtohen borxhet, Nezira i fiton 15.000 euro në gjyq. Replik, 3 sqarime dhe një këshill për mikun tim Uvil Zajmi, nga Arsen Hoxha. Tirana, duhen 400 milion lek për Europën. Situata me borxhet, Bardebluve u duhet një dorë nga bashkia për t'u licencuar. Disiplina, Apolonia fiton në tavolinë, Tomori gati të tërhiqemi. Dhe tani shikojmë titujt nga sporti ndërkombëtar. Firmos Asensio, Reali thyen Ajaxin me polemika. Bayern Munich, rikthehet Neuer, Kovaci presion Liverpoolit. Tek Juventusi, Ronaldo mahnit Chiellinin, njësoj si Usain Bolti. Tek Milani, Galliani bekon Piontekun, është sozia e Shevchenkos. Në Champions, Tottenhami pa frena asfalton Dortmundin. Dhe titulli i fundit, i kartit i hiqet sërish Çiriti, zbardhen para skenat. Kemi përfunduar kështu edhe me gazetën Panorama Sport, bashkë me të kemi përfunduar me të gjitha gazetat për ditën e sotme. Pas një hapësire të shkurtër publicitare do të rikthehemi në rubrikën Tani flet ti. Mirupafshim së shpejti.